Buxheti i shtetit ka dështuar të mbledh 178 milion lek gjatë muajit maj, duke qëndruar sërish në objektivin e parashikuar në fillim të vitit. Kësaj radhe është pushteti vendor që ka mbledhur më pak taksa, duke qëndruar larg planit me 13.3%. Bashkit në këtë periudhë para zgjedhjeve të planifikuara, duket se po bëjnë kompromise me performancën fiskale, teksa kanë qenë të bllokuara nga qeveria në tenderime. Të ardhurat nga tatimet dhe doganat rezultojnë lehtë mbi parashikimin për muajin maj, fal një mbledhje më të mirë të tatimit mbi fitimin dhe tatimin mbi pagat. Megjithatë, TVSH-ja po vuan pasojat e zhvlerësimit të euros dhe mbylljes aktivitetit të lojrave të fatit, që kanë krijuar një grop në buxhet prej 4.2 miliard lekësh. Nën parashikime rezultojnë edhe të hyrat në buxhet nga akcizat, taksat kombëtare dhe ato doganore. Thënë ndryshe, buxheti po mbahet me taksat që i vilen qytetarëve e jo bizneseve. Qytetarët janë ata që vuajnë më tepër edhe nga mosrealizimi i buxhetit, për shkak se nuk përfitojnë nga investimet e shtetit. Shpenzimet kapitale janë ulur ndjeshëm me 24.1% gjatë kësaj periudhe, ndërsa vetë administrata po paguan edhe më tepër se plani për pagat e personelit.